Ministri e Financave Edelina Ibrahimaj nuk ka mbajtur asnjë përgjegjësi në lidhje me zhvlerësimin e monedhës europiane, e cila po prek rekorde historike duke dëmtuar në masë eksportuesit. Ministri Ibrahimaj, pas mbledhjes së qeverisë, u shpreh se luhatjet e kursit të këmbimit janë pjesë e riskut tek të bërit biznes. Shqipëria prej vitesh, prej shumë vitesh, ka vendosur që të aplikoj një kurs këmbimi jo të fiksuar diku, por të lirë. Kursi këmbimit i lirë në krizat e një pasnjëshme që na është dashur të kalojmë, ka qenë një element kyç për mirë funksionimin e tregut shqiptar, të ekonomisë shqiptare. Sigurisht që me luhatjet e kursit të këmbimit, ne ka disa kompani që fitojnë dhe disa kompani që humbin dhe kjo është pjesë e riskut të bërit biznes. Dhe në fakt është pjesë e riskut kryesor të bërit biznes. Pjesa më e madhe e bizneseve përfshir bizneset eksportuese gjatë vitit kaluar, që cili ka qenë një vit ku leku është vlerësuar në mënyrë të vazhdueshme ndaj euros, kanë pasur një performancë fitimi pozitive ndjeshëm më të lartë se sa në vitin 2021 kur leku ka qenë më i dobët. Lidhur me këtë situatë, MCN ju drejtua me një shkres zyrtare institucionit të Bankës e Shqipëris, lidhur me arsyet që çojnë në mbiçmimin e lekut. Në përgjigjen e saj, banka bën me dije se bizneset të cilat preken negativisht nga luhatjet e kursit të këmbimit, do t'u ofrohet mbrojtje financiare. Kursi i këmbimit të lekut kundrejt monedhave të tjera ndërkombëtare është i përcaktuar nga forcat e tregut, pra nga balanca midis kërkesës dhe ofertës së valutave specifike në treg. Në gjykimin e Bankës së Shqipërisë, forcimi i kursit të këmbimit të lekut ka reflektuar përmirësimin në bilancin e pagesave të Shqipërisë ose balancën e shkëmbimeve tregtare e financiare të Shqipërisë me jashtë, si dhe flukset e shtuara të investimeve të huaja direkte. Megjithatë, tregu financiar dhe sektori bankar ofron instrumente mbrojtje ndaj këtyre luhatjeve në formën e kontratave të së ardhmes, të cilat sigurojnë mbrojtje për sipërmarrje eksportuese. Banka e Shqipërisë bën me dije se mbi çmimi i lekut pritet të sjellë balance të shëndosha financiare, ku kontribut do të japin turizmi dhe eksportet, duke lënë hapësirë për një zhvlerësim më të thellë të monedhës europiane. Paralelisht me industrinë e turizmit, rritjet qëndrueshme dhe zjerim të aktivitetit kanë përjetuar edhe industritë e eksportit të mallrave. Banka e Shqipërisë pret që aktiviteti ekonomik të zjerohet me ritme të shëndetshme dhe që rritja të jetë e pranishme në thuajse të gjithë sektorët e ekonomisë. Në të njëjtën kohë, Banka e Shqipërisë vlerëson që përsa kohë mbi çmimi i lekut është rezultati përmirësimit të pozicionit eksportues në mallra dhe në shërbime të Shqipërisë, ai nuk përfaqëson rrezik mbi aktivitetin ekonomik. Institucionet publike në vend në vitin 2017 nisën një politikë deuroizimi, por betejat duket e humbur për të ndalur revanshin e monedhës europiane në ekonominë tonë.